një person I njohur ka shprehur se e rahin gjindat natën. Tani që ta kuptojmë. Ky person që ka treguar historinë është imazh publik. Po, është imazh publik dhe okay. ka shprehur edhe në një televizion publik si histori të saj. Si e rahin gjindet? Ajo flen. Jo, si ndodh, po pyes për procesin. Ajo flen normalisht dhe zgjohet natën me shenja, domethënë, ajo ka shenja kudo në trup. Shera, një për shembull nga shpulla, grushta, pika të zeza, topa të zeza të vrarë ose të gërvishtura. Her pas heri ndodh për shembull edhe kot nga hiçi duke hecur, mund të trashkasi komplet kot nga hiçi dhe mund të trashkasi me trupin shtrirë dhe mund të vritet në fytyrë kur fytyra nuk e ka vrarë fare në aksident, kupton? Ndodhin shumë ndodhi dhe zgjohet nga gjumi në mes të natës, dalin imazhe njerëz përpara njerëz që nuk I njeh, duke sikur e tërheq dikush që nuk është ekzistuar. Po mirë, ai thon gjë në ëndra këto? Nuk e dim, aq thellë nuk janë futur, por që janë gjëra që realisht I kam hasur her pas është here. vizituar Psikologun e ka aty afër dhe psikologu vetë pranon që janë gjëra që mund të ndodhin. Ajo nuk ka, ajo nuk ka nevojë për psikolog në këtë fazë, ka nevojë për psikiatër sepse ajo mund të ketë kaluar në psikoz.